Beshtik Gjetja, një tjetër kampion i vazdisë dhe Shqipëris, por edhe çanta ati është që është boksieri i parë i boksit profesionist që e ka realizuar këtë ndeshje në Itali, pikërisht në San Donato di Piave, një ndeshje spektakël. Kujtime të bukura, Beshtik? Po, kujtime të bukura, faktu e nam lazi që shifni për mbylljen e vitit 2021 të ekipit vllaznis të boksit, që edhe këtë rallë e mbylli me titullin kampion, pra vazhdojnë suksesi. Njëjtë në kohë i urojmë ekipit boksit edhe vitin 2022 të ketë suksese, mundësisht edhe matë nalta. E bukra është sepse nuk harrojnë vazhdimisht të na thrasin edhe ne të vjetrit, po thojmë, në boks të partë. Pra dhe si që shikoni, organizimi bëhet me tana brezat e sportistëve, boksierëve, përqysh në brezat e parë që rihap me, dhe deri tashti edhe tek boksierët e ri krejtë që janë nga 3-14 vjeça, 15 vjeça. Beshtik, ju keni provuar të dy kategoritë e boksit, boksin amator dhe të profesionist, në cilin prej tyre keni ndjerë më tepër emocione? Por çdo, edhe boksi amator në vetë vete është një boks profesionist, derisa është në nivele olimpike. Por boksi profesionist prapë është shkala ma nalt, grada ma nalt e çdo llojit sportit, se vetë fjala profesionizëm. I urojmë ekipit të boksit vitin 2021 të ketë suksese në arena ndërkombëtare, tashmë se kuptohet në kombëtare dihen suksese. Në tjetër e fundit, djali juaj po vazhdon traditën tuaj në boks Beshkir, Gjetja, po, që është një ardhme. Vazhdimisht edhe me vjem të bio vetëm atë, po edhe të dytin e kam vjen të boksi, po vazhdimisht është pak më i vogël me fëmijët, kena ardhë ekipi boksit, janë stërvit. Aq sa mund na me ishty, ndoshta çadi jam pak i rezervuar, nuk e kanë atë dëshirën e madhe që kena pas ne, por shpresojmë që ato të na kalojnë, se mirë është më na kalu më shumë. Faleminderit.